ndërtesat, ndërtimet, arkitektura, urbanizmi në përgjithësi. Dorën zamër ndërtime kohëve të fundit kemi pasur mjaftueshëm Gjilan. Këto ndërtime tegra, themi, për rreth rruge, mbi ndërtime të mjaftueshme. Do i hishni këto e do na sillni gjelbrimin apo çfarë? Unë kam një projekt për qendrën e Gjilanit, të cilin shumë shpejti do ta prezantoj në mënyrë vizuale, se si ka më duken, ashtu unë si e shoh. Po para se gjithave është një rrezik permanent për qytetarët e Gjilanit, të cilët jetojnë në qendër. Po flas për azbestin. Azbesti është një material fort kancerogen. Do të thonë largimi i azbestit nuk bëhet në mënyra konvencionale. Duhet me qenë një ekip speciale, duhet me qenë mjete speciale, duhet me qenë, do të thonë, banor të izoluar prej atij vendi. Tash, për ata që e njohin Gjilanin, po e paraqes figurativisht, prej ambulantës ku është sot Gjilani, e deri tek shkolla fillore Thimi Mitko, çdo i njeri objekt është me azbest. Po skulmeve si janë me azbest, janë edhe izolimet me azbest. E unë këtë po flisni për një trajektore kogja të gjatë rrugore. Qashtu, fakt është, dhe më dhe nuk është vetëm se kjo, jënë dhe shkolla Silja Mihalaqit, shkolla e Bresalsit, jënë pëllazet e mbulunme totalisht me azbest, dhe më thonë ato plakat e azbestit. Ajo është një material shumë kancerogen. Për shkajmi të folën tash, viti 2006 në Bashkinë Evropiane ka fillu me uzbatue një ligjë ku vdekjet nga azbesti, dhe më thonë në Bashkinë Evropiane, po flasë gjithësësi, janë vdekje profesionale. Që i bjenë se nëse, si shembul të marmi, një policë e humbi jetën, humbja jetës i është humbje profesionale, dhe më thonë humbje jetës profesionale. Kjo e jep me kuptu atë rrezikshmërinë apo arsyeshmërinë e rrezikut ndaj azbestit. Nuk jam të folë se du me, figurativisht po flasë, du me ndryshu qendrën e Gjilanit, po duhet me ndryshu qendrën e Gjilanit. Se gjithse si të le banes prej, thash, ambulantës deri dhe shkolla Thimi Mitko jënë me azbest. Tu i përfshirë ndërtesat komunale, policinë, do më në kjo akë si rrugor është. Zoti Bexheti, po më interesan paka shumë e ditë se si do e kërkoni votën si kandidati i pavarur. Qysh keni me i bindë, Gjilan gjitë, që me ju votu juve? Unë e komendu një mënyrë se programin, cilin do të ashtjelo, unë e cilin kom fillu me shtjelu që sa ko, Gjilanat do të spaku, do të ledzojnë, do të shofi një alternativë. Ajo të kënaqën me këto 22 vjetë. Nëse të gjithë jemi të një mendimit, sigurisht jemi të një mendimit, se nuk është përnu në Gjilan ashtu si duhet. Arsyet janë të shumëta. Nuk mundë të fajsohet vetëm si një kryetar komuni cili ka qenë deri tash. Sigurisht se jo. Janë disa politika tjera, ku Gjilani është anashkalu në mënyrat të ndryshme. Njëna prej asaj mënyrës perfide, të them ashtu, është se deputet e Gjilanit, cilë kanë përfaqësu Gjilanin në parlament, të 22 vjetë të fundit, kanë qenë të heshtën totalisht. E kjo është gabimi madhë. Ata deputet cilë ka marën votën e shqytarëve të Gjilanit, për mi përfaqësu interesat e Gjilanit, pikës pari, ata në parlament janë qenë në za i pandigjushëm. Dhe më dhe nuk është në digjuzani i qytetarëve të Gjilanit për mes tyre. Por reflektoj me këte edhe këto kandidaturat e zgjedhjeve lokale, që është anomali e dorës parë për mu, për edhe jo vetëm se për mu, se tash një deputet edhe të ndroj mendimit me kandidaturat.